Në kërkim të qytetarisë është titulli më i ri filmit komedi të prodhuar nga nxënësit e vitit të dytë të gjimnazit jo publik Rilindja këtu në Pogradec. Ideja e filmit lindi në një bashkëbisedim të vetë nxënësve të vitit të dytë gjatë një pushimi të madh. Në qendër të filmit është personazhi Iliazit i cili largohet nga fshati dhe vjen në qytet për një jetë më të mirë. Në këtë aventurë, Iliazi, që interpretohet nga nxënësi Alban Fezollari, përballet me situata komike përbusëse dhe përqeshëse. Skenari i filmit vjen nga vetë nxënësit e kësaj shkolle, Megi Vako, Ina Beçoku dhe Xhenisa Boçka. Rolet e tjera interpretohen nga Sabrino Haxhillari, Kristina Kondi, Angela Male e të tjerë. Regjia dhe kamera është nga vetë nxënësit, që edhe pse në nivel amator, mbeten të kënaqshme dhe inkurajuese për aktorët e rinj premtues. Komedia zgjat 1 orë 5 minuta dhe do të shfaqet në sot shtat ditën e njëjtë, datë 24 prill, ora 21. Ju kujtojmë se ky film gjithashtu së shpejti do të jepet edhe në kinema Oradeci. Ja, baske ti, e shikon atë çunin atë Sabrino me Anabelë, sa mirë shkojnë ato të dy. Po ti ç'ne që e shikon atë banditë? Po jo, mamë, nuk i shikoj, u thishtë të thash, si e respekton motrën. Po se e ka të mirë, jo puta laçkë si puna tënde, moj. Sa si të dhe Leo s'te vinte? Qpa dhe ti? Po Leo është një vilmi i nartë, nuk del me ne. Pasaj thoi dhe ti, ti frej gjithë ditë me të. Po normale, kush nuk do të të.